sot do të flasim për çfarë të bëhemi, si të mësohemi, trajtohemi nxënësit problematik. Edhe nxënësit problematik mund të jenë shumë mënyra. Ne kemi folur për fëmijët autik, fëmijët me që rregullimin e hiperaktivitetit dhe mungesës vëmendjes, deficit vëmendjes. Sot ne do flasim për fëmijët që janë thjesht me mungesë të respektit, që thjesht janë vlastuar edhe nuk din ta respektojnë mësuesin. Pra, çfarë të bëjmë me nxënësit mos respektues? Çfarë mund të bëjmë me ta? Sot ne do marrim, do mësojmë nga shembulli shumë të qartë, shembull të mirë nga mësuesi dhe drejtori i shkollës, zotri Dhyl, dhe ai do të na tregojë se si ta trajtojmë, si ta ndryshojmë edhe sjelljen e nxënësit të tillë, nxënësit mos respektues, sepse si që tregova herës kaluar, ai kishte hapur një shkollë verore ku prindrit mund të sillnin këto fëmijët që ishin dalë fare nga çdo kufi, edhe ku prindi vet nuk dinin çata bën me fëmijët, me këta fëmijë. Edhe brenda 4 javëve në këtë shkollë, sjellja e tyre ndryshoi, sepse aty ishte një staf shumë të mirë, shumë të fortë, që punonin me prindër dhe me fëmijë. Ishte edhe psikologja që mësonte prindrit. Edhe pra të shohim rastin e parë. Ishte një djalë me emër Max. Të ndjekim Maxin. Mr. Drew begins by calling each family to his office. Max, what's so terrible about going to school every day? You have to learn. You have to learn, okay. It's a big thumbs down. Eight-year-old Max lives in Norfolk with sister Georgia and mum Ruth, a hairdresser. I do believe that Max probably is the naughtiest boy in our school. He gets sent out of lessons, he disturbs the other pupils' learning, he is just a nightmare. Yay! I'm really naughty at school and I'm proud of it because I can actually achieve things. He would rather be told off than praised, it would seem. He does really, really, really get off on it. Most days, my sister comes and gets me and my mum just waits in the car. I do get very embarrassed by Max's behaviour. Come on, in this car. I don't like going to the school for that reason, because I am that mum that everyone points and stares at, because I've got the naughty child. I'm just a pain in the big bottom. You think you are a good mum, and you do try your best, and it doesn't always work. The school is crap! The school is really, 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 really crap! Si që pat, vërtet ishte një djalë shumë shumë mos respektues dhe vërtet sille goxha keq. Edhe ç'a bënin? Pikë së pari, gjithë punonjës në këtë shkollë besonin në këtë gjë, këtë rregull që ka thënë edhe ka thënë Jezus Krishti në Bibël, që ashtu siç dëshironi që t'ju bëjnë juve njerëzit, po ashtu bëni me ta. Pra, ata trajtonin fëmijët me respekt, pikë së parë. Pikë së parë. Kjo ishte gjë e parë. Edhe vetëm atëherë pastaj atë kërkonin edhe respekt nga fëmijët.
Pra, qa të bëjmë në këto situata? Pra, ka nga njëherë, për shembull në klasët e para sidomos, ka raste kur fëmijët as nuk e dinë që janë mos respektues. Thjesht imitojnë ndoshta prindrit ose vllajin, motrën që kanë parë. Edhe ndoshta nuk e dinë, ndoshta askush nuk e kanë thënë se si duhet sillet me njerëz të tjerë, me mësuesit në shkollë. Pra, në qoftë në rastet e tilla, është më mirë në klasat e para, pra sidomos. Është mirë të mos reagoni me një. Mos reagoni, mos sikur ignoroni atë. Mos as po qërtoni, as mos lavdëroni, pra mos bëni asnjë reagim. Edhe vazhdoni thjesht me sim. Edhe mos i tregoni asnjë mënyrë, mos i tregoni emocionin, se edhe dim që edhe nxënësit mund të provokojnë, ata duan një spektakël, duan ju po përpiqni të bëni mësim, ata përpiqen të kthejnë mësimin në cirk. Kështu që është më mirë mos tregoni emocionet që ata ta mos kenë atë argëtim. Shohim një shembull, një shkëlqyer nga Zoti Dru, se si ai trajtoi, si foli me Maxin, i cili ishte jashtë klase, nuk shkonte në mesim. Edhe si ai bërë që ai të shkojë në klasë. 9 of the 11 boys are present and correct, relatively speaking. But Zane and Max C have made other plans. Gentlemen, isn't the weather lovely? No, because How you're is here. The weather not lovely, Max? Because you're making it stormy. Am I? Yeah, because you're What am I dark. doing to make it stormy? Because you're a dark teacher. A dark teacher? What's a dark teacher, Max? Because they're bad and hates children. Hates children? Oh dear. Yeah, making me go to bloody lessons. Ah, so in other words, I've been horrible to you and I'm a dark teacher because I've made you go to your lessons, yeah? Yeah. What you want to do with our money? Oh no, you're so far from the truth, Max. Oh really? Yeah. That's why you're so fat. Oh, we're now going to go for insults, yeah? Because you buy loads of things and then you eat them. Why you're so fat. Thank you, Max. Gentlemen, what are we going to do for this duration of this time? Because we started our lesson. We're going to have a humongous poo. Are you? Okay. Yeah. Good. I think it'd be better if we walked together and went back up to our classroom. Gents, let's take our conversation somewhere else, shall we? Let's take it over to somewhere in Australia where you can't keep up with us. How about we go back towards our classroom? We've walked away, we're now saying things, we're doing things or whatever, and actually you could just mend the situation. You go back, we do the lesson, we get on with it, we then return to where we were. Go back to the bloody lesson. Thank you, Max. The school is crap, the school is really, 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 really crap. Right, Max, do you need a times table sheet? Max and Zane have finally made it to class. Ai për tre. Pra, gjdo ofendim, fyërje, gjëra, ma di lëndue se që thoshte femija, drejtori nuk bënte asnjë reagim, nuk tregoj asnjë emocion, ishte neutral, plotësisht, edhe thjesht vazhdonte të drejtonte të bisedën në atë drejtim që dëshironte, pra që ata duhet të shkojnë në klasë, të bëjnë mësime, edhe nuk e bëri, nuk bërtiti, asnjëherë nuk e griti zërin, edhe gjithkohës ishte i qetë. Kjo ishte gjë vërtet, është durimi i shenjtorëve, mund të them.
Por kjo është një cilësi që duhet ta ketë një mësues të mirë. Kur e mori atë çadesh, ai i tha faleminderit, ai gjithmonë me respekt, me mirësjellje, për të treguar një shembull të mirë. Por normalisht që ai nuk e la këtë gjë, që thjesht që fëmia ta sill si të doj, edhe kjo do të jetë pa pasoje. Jo, në asnjë mënyrë. Ai më vonë, pas dite, ai e thiri fëmijën me maman për të folur. Pra, edhe ju, kur keni këtë gjë, flisni me fëmijën veqës. Unë, për shembull, zakonisht unë flas një herë veqës me fëmijën vetë. Nuk e marr direkt prindërve, nuk flas direkt prindërve për këto gjëra. Unë për rastin e parë, unë gjithmonë unë flas, a, mund ta unë përpiqem ta bëj një marrveshje me fëmijën që hajde ta kemi këtë gjë, ta lejmë pas edhe ajo do ta përpiqet ta jetë ta sillet mirë. Edhe unë nuk do të them asnjë gjë fare prindërve, të mos marrin fare vesh për këtë gjë. Normalisht, në qovë se kjo bëhet vazhdon, atëhere duhet folur edhe me prindërit. Por në asnjë mënyrë nuk mos e qortoni fëmijën publikisht. Janë lavdërimet që duhet të bërë publike, kurse kritika, qortime, këto duhet bërë një me një kështu privatisht. Sepse ne nuk duam që inatosim fëmijën, ta turpërojmë fëmijën, ta bëjmë që dihet keq, ta ngrejmë ndoshta edhe bullizmin, ta kthejmë klasën kundër këtij nxënësi. Nuk duam këtë gjë. Prandaj këto gjëra negative privatisht vetëm. Edhe ta shohim, edhe si bën, si duhet bën. Ta pikës e pari, rikujtoni incidentin, që ndodhi, si ndodhi, dhe tregoni qartë se qfar nuk ishte pranuash në sjelin e tyre. Dhe qfar nuk dëshironi të shikoni në të ardhmen. Flisni me respekt, pra, gjishka me respekt, në mënyrë të qetë, pa ngritur zërin, por me vendosmëri. Tregoni, do më thënë, ju mund të flisni qetë, por duke treguar se kush është kush është në in charge, kush është në krye, pra. Ju jeni mësues, nxënës, është thjesht fëmijë edhe pra do bëhet siç thoni ju. Edhe tregoni se çfarë sjellë pritet. Edhe ilustroni se si duhet të ishte sjellë fëmijë. Pra, të shohim se si ndodhi kjo biseda me Maxin dhe After his behaviour earlier today, Maxi and Mum Ruth have been called into the head's office. Why are we here? I don't know. Okay, have a think. Because my mum's been naughty. I think nothing could be further from the truth. Honest, Max? I don't know why we're here. Okay, so tell you what then. Like this morning, you were rude and abusive to me, you disrupted the lesson. And you thought it was all just a big joke, great laugh, absolutely fantastic. Max, I'll put it bluntly to you, look at me, I'm not having it. I'm not having that behaviour. I will do everything I have to do to help you, everything. But you have to give a bit as well, and you didn't give a bit today.
I'm so ashamed of you. You are a better person than that, Max. A better person. And do you know what, Max? Look at me. Tomorrow will be another day. You have another chance to make us proud, but today you got it wrong, okay? Îmi pricent eu pies shumë. Eu shikoni, ai ishte asnjëherë nuk ngrit zërin. Ai ishte shumë i vendosur, e tha qartë, nuk pranoi. Po flasim seriozisht, edhe nuk do të pranoi këtë sjellje. Edhe kjo nuk bëhet, është nuk është pranueshme, por ai edhe tregon që ai nuk do të mbaj më ri. Pavarësisht se ai ka qenë shumë ofendues dhe abuzues pra ndaj mesuesit. Jo, mesuesi thot, unë do ta mbështes ty, unë dua të ndihmoj ty, por nuk mund të ndihmoj në qoftë se nuk bashkëpunon me mua. Edhe mami shumë bukur tha, ti je njeri më mirë, ti di më mirë se kaq. Ti je njeri më mirë. Edhe pse sillesh kështu? Nuk duhet të sillesh kështu sepse nuk je i till. Edhe kjo është shumë e rëndësishme, ta dallojmë, të bëjmë një dallim midis personit dhe sjelljes së tij. Sepse në qoftë se fëmia bën identifikon veten me veten si mistrec, si quni keq, vajza keqe, ata normalisht që të silen si pas identitetit e tyre. Po në qoftë se ne përsërisim gjithkohës, jo, ti je i mirë, ti je i mirë, s'ke pse ta sillesh kështu. Atëherë ata do fillojnë të mendojnë. Edhe në qoftë se ne nuk do ta bëjmë ato meri, nuk ofendohemi, edhe japim gjithmonë çdo ditë shansin. Ata një ditë do marrin atë vendim që do ta unë dua të jem më mirë, unë do përpiqem mirë. Edhe siç ne mesues ne e dimë shumë mirë se fëmijët, është normale që fëmijët bëjnë gabime, për shembull në shkrim, në matematik, është gjë normale, është procesi i mësimit, apo jo? Edhe kështu është edhe ne zhvillimin e karakterit. Ata do bëjnë gabime, por ne duhet japim pra faqen e bardh çdo ditë. Edhe gjë tjetër është bën një pauzë. Dhe jo nxënësit të përgjigjet pastaj, a i mund të kërkoj falje, por në qo se nuk bën, tani mos bëni me zorë, mos kërkon me zorë, që tani hajde me kërko falje tani. Falni, se si dhe Zoti është i tillë që falë. Pra, edhe, por bëni një premtim, të herën e parë faleni pa problem fare, pa pasoje, por bëni të qartë që në të ardhmen sjellja e ti do të kenë pasoje. Kam një video shumë i bukur, tani nuk e di sa si e keni ju mundësi, por këtu me që se ishte bërë show televiziv, pra gjithka ishte filmuar, mesuesi përdori këtë gjë, duke treguar një djalë tjetër i cili kishte sjellur në mënyrë të mërshme, ishte shumë keq, kishte gojë shumë të keqe. Edhe ai pra i tregoi në video se si ai duket në sy të tjerëve. Edhe do shikoni, më pëlqen të shikoj emocionet, vini re çaj emocionet ka fytyrë e djalit kur ai shikon veten në këtë video. Teachers are human beings.
Like everyone's teachers in every school, they are human beings and they have a right not to be sworn at. They have a right to be treated with respect. Have we failed to show you respect? Do we show you respect? Do we show you respect all the time? Even when you are being incredibly difficult, do we still show you respect? So we show it to you, I think we're entitled to expect it back. Yeah? Okay. I want you to stop. And if you don't like something, do you know what? Chin up. Suck it up. Get on with it. You can't always have your own way. Off you go. Okay. Femija vet nuk e di se si duket, si kjo tingullon, sa e shëmtuar kjo duket. Edhe kështu që prandaj është mirë, më mirë edhe të flasim edhe kur është qetësuar, nuk është në emocionet që ka që kishte atëherë, është më mirë flasësh më vonë, sepse kur është fëmija është nxehur ai nuk do dëgjojë, kurse kur është qetësuar ai do dëgjojë më mirë. Edhe pra duhet pa tjetër pasojat, këtu ishte shumë bukur edhe psikologin që a tha. Mr. Drew's ambition is to show that what happens at home comes to school. So parenting classes are compulsory. I don't believe that we have the right to command anything from children that we don't model. Create a distraction. He's brought in behaviour expert Tracy Campbell to help the parents see where they've been going wrong. It isn't sufficient to just tell children what to do, we have to show them what to do. Boys in particular have to be made to feel the logical consequences of their own behaviour. For this to have any chance to work, the parents have got to be completely committed to it. They've got to be prepared to look in the mirror, so don't look at other people to blame. Pra këtu edhe psikologja tha që sidomos djem ka shumë nevojë për kufi, edhe ta mësojnë pasoje, dhe që sjellje ka pasoje, edhe, por, pa tjetër, ata ka nevoj për një shëmbull të mirë, si në shkollë, po ashtu edhe në shtëpi, në qovë se mësuese vetë ka gojë keqe, atëhere mos prisni që ta, që e fëmije ta mos imitoj ato. Po ashtu edhe në shtëpi. Edhe këtu ishte nuk mund të tregoj gjithë filmin, por aty ishte edhe drejtori tregoj edhe video edhe babait që kishte vetë gojë keqe, edhe tregoj se si duket edhe çfarë mëson fëmija prej tij. Edhe mori vendim babai që të mos përdor këtë lloj gjuhë. Edhe në qose ai do dëshiron që fëmija ta jetë pranuar në shkollë, pra ta mos nxirret nga shkolla, jo nga kjo shkollë, por në shkollët shtetërore që pastaj ai do të shkonte. Pra, duhet të bëhet vetë prindër të bëjnë shembull. Dhe kur flasim për kufit, interesante, ata kishin bërë një sistem me shpërblime që kush e bën me sjellje mirë, pra mund të marrësh pika, edhe pastaj kush ka më shumë pika mund të qëndroj më gjatë në zonën e lojrave. The teachers have been handpicked for their ability to deal with challenging boys. English is with Mr. Grist. I'm going to give you three words. I want you to find the page numbers for those words. You have 5 minutes. Your time starts now. Science with Mr. Vidler. PE with Mr. Volante. First part person, please. And this morning, maths with Miss Skinner. Okay, I need eyes on me, please. Thank you very much. Mr. Drew has opted for a policy of positive reinforcement, and a point system is underway.
If I call for your attention, so I put my hand in the air, and you fold your arms like that, and you look smart and ready, you'll get a point for your table. If you've done well, tonight, you get to go in the games room. Right. I am going to do a little task with you, but I need someone who's really good at multiplication. So put your hand up if you think that you are proper, proper confident. Tom, you're going to be my lead learner. Right. For you, Tom? Ca femeie të bën mistret gjatë mësimeve për shkak se ata janë të mërzitur, sepse gjithçka bëhet shumë avash, edhe shikojmë që këta mësues talentuar, ata ç'a bën? Ata bajnë mësimin ka ritm, ka një ritm, thot, ja, keni 5 minuta, është gjithka me minutajin, ja, keni 5 minuta të gjeni, të mbaroni ushtrimin, të bëni atë që thash, ju thash. Gjithashtu, shikoni si mesusi e diturisë natyres, a i e bën të regon gjithka në mënyrë eksperimentale, sidomos djem kanë qef. Djemët nuk e kanë shumë qef ta thjesht kopjojnë diçkan nga libri. Ata duan pa tjetër ta kenë do një gjë që ta gjë reale në të shikojnë, ta marrin pjesë në do një eksperiment. Edhe mësuese matematikës, ajo edhe gjithashtu. Tha, okej, dua gjithë sy të kun, shumë faleminderit. Ajo tha, shumë shpejt. edhe me vendos me ri edhe kjo funksionoj. E mblodhi qunat. Qa ndodhi pastaj? But Mr. Drew has an unwelcome reminder for some of the boys. Really nice end to the day, boys. You know that we talked about the fact that obviously rewards get earned when we do the right thing, and it is a result of all the things we do during the day. Some of us did a lot more successfully than others. So we are going off to the games room for the reward, but as I explained to a number of you during the day, due to the fact that you didn't get everything right to begin with, your time in the games room isn't as big as those who have got it right all day. So you three can go off with Mr. Fiddler now to the games room, and other people will join you relatively shortly. So go and sit on your chair. If you do that, you will not have it. Don't now spoil it. Of course the boys are going to moan and shout when they have their reward time taken away. I'd expect nothing less. But the sooner they can understand a link between their actions and the consequences, the better off we're all going to be and the faster we can make progress together. 15 minutes! Yeah, interessante që fëmijët pra të gjithë kishin për të shkuar në zonën e lojës. Nuk e di, qere kore apo sa e kishin të gjithë. Por, ata që kishin marrë më shumë pika, ata kishin edhe kohë shtesë, edhe ata filluan më shpejt. Të tjere duhet të qëndrojnë aty edhe të mendojnë si është sjellë, pse nuk e ka lejen të shkojnë bashkë me shokët që ishin, ka sjellë mirë në mësime. Pra, normalisht nuk janë të lumtur, por nuk është një dëshkim, por është mungesë, pra është heqja e shpërblimeve. Është shkurtuar shpërblimi atyre. Ata e marrin, po jo aq sa të tjerët. Edhe kjo e them, kjo e vret sedhën e tyre. Edhe bën që ta mendosh dy herë se si sillesh ditën tjetër. Edhe nuk e di, mund ta mendoni, mund ta na shkruani, na sugjeroni çfarë mund të bëmë në shkollë, një ndonjë shpërblim, ndonjë gjë. Por interesante që kjo ishin shpërblimet e përditshme, si që kuptoj unë. Por ato gjëra, eventet e mëdha si ekskursione, aty askush nuk ishte përjashtuar nga këto gjëra argëtimet e mëdhaja. Pra, që nuk është vetëm argëtime, por janë edhe edukuese normalisht. Se në shkollë shtetërore këta djemët problematike, ato zakonisht ishin përjashtuar nga skuadra futbollit, nga ekskursionet, sepse askush nuk dëshironte ta merre me ta.
kurse këtu ata ishin të gjithë, ishin marrë, ishin për included, ishin përfshirë. Pra, edhe prandaj ata kishin vetëm ato të përditshme. Edhe çdo ditë fillon me faqen e re. Kjo është e bukur. Gjë tjetër që mund të bëni për fëmijët, për nxënësit tuaj, mistrec, lutuni për ato, lutuni Zotin për ato. Unë e kam vëre edhe në jetën time edhe shumë mësues të tjerë, kjo funksionon. Kjo është shumë gjë e fuqishme. Kërkojni Zotit se që ai të punojë me zemrën e nxënësit. Që ai të ndryshojë nxënësin. Gjithashtu që ai t'ju zbuloj se si të mbështesni nxënësin për të zhvilluar një karakter të mirë. Çfarë mund të bëni për të? Se vetëm Zoti e di se çfarë ndodh në shtëpi e fëmijës. Dhe pse çfarë ka çfarë ndodh për brenda në zemrën e tij, në trurin e tij, çfarë po ndodh? Dhe pse, çfarë janë arsye pse ai sillet kështu? Edhe si mund të jepni një shembull të mirë për të? Edhe çfarë pengesë probleme ka xhenci që nxjerr këtë sjellje pa dëshirueshme. Ja, të shohim, më pëlqeu ishte shembulli i Maxit, ishte shumë interesant. E përgatitë një video për ju se çfarë problem ka Maxi. I'm excited because my cousin has come to visit. I don't get to see him very often. He is a pirate. The first class of the morning is English, and Mr. Grist has set the boys a creative task. Boys, you have 15 minutes to start designing your mobile phone for pirates. But while most of them seem up for the challenge, tiny bullet shooter where you press a button and it. Brilliant. Max C's already run up the white flag. So, Max, what things could your mobile phone do? It could do anything. I can't do it anyway. You can do it, Max. I can't do it. For Max, the youngest boy in the group, giving in too easily has been an issue ever since summer school began. Resilience, Max. Max does suffer clearly from a very low level of self-esteem. He doesn't believe he can do things. But I can't do it. I'm not good at anything. Can't do it! What do you mean you can't do it? That's started off what? He keeps telling himself, I can't do it, I can't do it, I can't do it. He needs some serious kind of like motivational coaching. At your best, you can do this. You can do it. You'll be so proud of yourself. I mean it, Max, you can do this. This isn't an excuse, this is you not working, okay? But you can do it, Max. I'm not letting you do less than your best. Nice one. Mr. Grist's pep talk works wonders. That's cool, isn't it? Yes. In English, the boys have a visitor. Arr! I be Captain Grist. Hi, Mr. Grist. Captain Grist. Captain. I'm a pirate. He's a boring English dude. I don't know where he is. I want to see some piratey phone presentations. Oh, 3 weeks ago, many of these boys refused to stay in a classroom. Today, as they step up to present their designs, it's a different story. Do you like swords? Ah. Because my sword has your best phone embedded in the palm of it. And Max is in swashbuckling form. It's got a shoot-out poison dart and a games whack-a-shark how to kill a pirate, gold storage, pop out rum. Yeah. I like that. There were some great ideas in there. E vudre Maxi sillet në këtë mënyrë. Është krenohet pra, kren si tha, un krenohem që kam marrë një nam që jam djalë i keq, jam i stret. Pse? Sepse ai vetvetiu nuk beson që mund ta bëj ndonjë gjë mirë. Që është talent, ka do një talent, do një lumti, ai nuk beson
nuk ka besim tek vetvetja. Edhe prandaj ai e ka gjetur që vetmja gjë që ai mund ta dallohet nga të tjerët është sjellje keqe. Por në qoftë se po kur mësuesi foli me të dhe tha po, ti mundesh. Tani ti nuk duhet thuash që nuk mundesh, po ti duhet përpiqesh. Edhe nuk pranoj që ti ta mos punosh, ta mos bësh atë të mirën, më të mirën që ke. Mirë nuk je Da Vinci, nuk je, nuk, ndoshta nuk je piktori i lindur, por bëja atë më të mirën që ke mundësi. Edhe kur ai bëri atë që ishte më e mira e tij, aty e lavdëroi mësuesi Maxin, edhe Maxi u ndiej mirë, pastaj ai bëri një prezantim të shkëlqyer, edhe u filloi mund të shikoj në fytyrën e tij që e porritet letërsimi i tij. Un patëm për vete, un patëm një nxënës i cili kishte mësuar, pra kishte pranuar faktin që ai ishte në listën e zezë e gjithë mësuesve. Sepse ai nuk ishte mjafti i shkathët për të kapur temën, as nuk ishte me i urti i klasës. Edhe ai pra ai në unë vura re që ai në mesim nuk punon të fare. Ai merresh me nuk e di çfarë, po nuk e hapte fletoren, nuk punonte. Edhe sa mund ç'o ke djalë, pse nuk punon? Ai më tha, po mundohem, përpiqem, mos përpiqem, prapun do marr notë keqe. Pse ta mundohem, pse ta lodhem? E thosh, po nga e di që të do kesh atë notë keqe? Ai thot, unë kshu e di, unë thjesht e di që unë do të bëj gabime, edhe ju do me jep një notë keqe. Kështu që më mirë mos bëj fare. E sa shumë, po ti nuk dukesh bash budall. Pse shan veten pra? Dhe ti me mua s'ke provuar. Edhe ai unë mbusha mendjen. Sa shumë, po bëj, unë dua të shikoj si është ajo puna jote. Unë s'kam parë një herë. Edhe ai bëri. Unë e pash. Pa tjetër, aty ishin gabime, a i s'kishte digjuar kaqë me vëmëndje, kishte bërë shumë gabime, por unë ato përpjekje që bëri, për atë që a i e mori stilin lapsin, e hapi fletoren, e bëri, e përqendroi, e punon të gjatë mesimit, unë për këtë, unë e vure gjashtë. Gjashtën e letonisht është po thuaj se mirë, është si pesa e me se duket, ose shtatë, ne, shtatë e keni me se duket, po, ju keni një me lartë, si shtata e Shqipërisë. Pra, edhe atë po thuaj se mirë e vura. E tregova një qikë se ku e kishte, disa, jo gjithë gabime, e tregova, edhe por kur ai pa gjashtën, kur ai gjithmonë nuk kalon ai me katra vetëm kishte qenë. Ai sikur u dek nga lumturia, se nuk ai bante atë fletoren në dorë dhe nuk besonte dot që ai kishte vënë atë not atij. Edhe si mendoni, çfarë ndodhi mesimin tjetër? Mesimin tjetër a i pra punonte. Sepse a i kishte marrë guximin edhe shpres edhe motivim për të përpjekur, për të punuar në klasë.
Edhe kështu që ai vazhdonte të punonte edhe me kalimin e kohës unë atë 6-ën a 7-ën çaj takonte unë e dhash atë çaj meritonte vërtet. Kështu që kështu duhet të motivojme fëmijët edhe gjejme ku është, ku fle lepuri, pse fëmija është i tillë. Një tjetër, unë kisha një fëmijë tjetër që ishte shumë acarues, ishte fëmijë, ishte djalë në klasën e 7, mbaj mend dhe ishte gjithmonë shumë bërtiste me zete lartë pra dhe prishte mesime zakonisht edhe derisa një herë unë me erdhën majtën kundës edhe e mora regjistrin thashun ku janë ato numri kontakti e prindërve ja do të marr babi tatë do të tregoj se si po sillesh. Djali, shtang, uzverd, edhe pastaj fillon të ta me lutë, të me lutësh, të lutëm, mos e merë babit, edhe kure pashe të të merin, në fëtyrën e ti, unë e kuptova, që paska babin shumë të rept, në djali, në shtëpi, duhet të ri urt me urt semiu, edhe pra ai vjen në shkollë, atëherë ai ndihet më lirë edhe mund të shpreh veten. Edhe normalisht unë nuk e mora. Nuk e thash gjë babait të tij sepse nuk desha që ai ta dënoi me dhunë në shtëpi. Kjo është, por pastaj ja u miqësuam edhe ai djali u bë më mirë. Pra, shohim pak këtë bisedat e fundit e Maxit pas kësaj shkollë And now they're back with thoughts turned to the future. Right, Max. What are you going to take back from our time here when you go back to your school again in September? What might you do a bit I'm going to differently? leave my old body here and take my new one over back home. Okay, what's different about the new one? The new one's got a nicer max. Pra, fëmijë vetë e ndjenë që kjo është më, unë ndjenë më mirë, më pëlqenë më mirë vetja ime e re. Maxi i ri është më i mirë se sa i vjetër. Gjithashtu dua të ndaj me ju çfarë këshillon të dy mësues. Boys. That was a nightmare. That drama session I had is probably the most unpleasant educational I'm experience not I've ever messing. had. Like, ever had. I'm not even exaggerating. And then afterwards, you're like, well, I've just got to go and Let's do it move again. on. Like, you've just got to go and do it again because we can't slow down. Like, how we feel isn't really that important. We've just got to do everything we can. Kids aren't born bad. If I have a young person who's really acting up, who's going crazy and all the rest of it, it's very, very rare that it's a personal thing. And even if it is, I'm the grown up in this situation, so it's not for me to get angry. You just have to be prepared to reinvest. You go back the next day and you put it in again, and then you go back the next day and you put it in again. If you are expecting at any stage to have to stop doing that, then don't go into teaching. Pra, kjo është shumë e fortë nga ky mësues. Pra, duhet jetë falës. Duhet jeni falës, sepse nuk mund të ofendohen nga fëmijët. Ne jemi të rriturit, jemi me të mëdhenj, me të pjekur, me të zgjuar se fëmijët,
edhe ne nuk mund të marrim personalisht ofendime nga ana fëmijëve, asnjëherë. Ata janë papjekur, prandaj ne i mësojmë ta bëhen të pjekur dhe ata. Po ne mësojmë me anë të sjelljes sonë. Edhe është e papranueshme të vendosim fëmijët në një listë e zezë, edhe pa shpresë, edhe siç kam dëgjuar një mësuese duke thënë që unë ndaj fletoret në tre grupe, edhe sepse unë tashmë e di, da pra tre grupe sipas emrave, edhe sa unë tashmë e di se çfarë nota do të jap secilit, para se të hapur, para se të korrigjuar. Kjo është e papranueshme. Duhet të jemi objektiv edhe ta mos mbajmë mërzi, ofendime, mëri ndaj fëmijëve. Çdo ditë duhet të jetë një faqe e bardhë, një mundësi e ri. Edhe në qoftë se nuk mundem me këtë, atëherë më mirë ndrojmë profesion. Në fund e shohim. Mission accomplished. Back at school, Mr. Drew's laid on a reward. And there's no height restriction. Sa bukur punonin me këtë ndjema edhe ne mund të bëjmë këtë gjë. Edhe ne mund të bëjmë, edhe ne mund të ndryshojmë, bëjmë ndryshim në Shqipëri, besojmë, edhe në Shqipëri, në Kosovë, në Maqedoni, kudo që jemi, ne mund të bëjmë, ne mund të sjellim ndryshim, duke sjell shpresë, duke sjell dashuri, dhe duke ndikuar kështu tek këto njerëz të vegjël që janë të papjekur, por në qoftë se drejtohemi në mënyrë të duhur, në drejtimin e duhur, ata do të arriten, do të bëhen njerëz të mrekullueshëm.